shqetësimesh ngrën qytetarët në momentin që përballen me ju e teksa i ftoni që të bëhen pjesë e nismës suaj duke firmosur për të mbështetur kandidatët. Konkretisht cilat janë shqetësimet e tyre? Atëherë, më konkretisht, duke qenë se ne kemi ngritur edhe programin ton bazuar mbi shqetësimet që kanë pasur qytetarët, që na kanë drejtuar ata dhe më përpara që kemi diskutuar me ta. Praktikisht është trafiku është problemi i madh i kësaj qyteti Tiranës. Nuk është i vetmi, por është trafiku është problemi më i madh në diskutimet me ta, e ngren si problem shqetësues për shkak se çdo kush ka një fart ka një lidhje me trafikun, qoftë kur ka makinë apo edhe kur nuk ka makinë. Dikush që nuk ka makinë ndjen trafikun të transporti urban, transporti urban është një shqetësim shumë i madh që ata kanë. Dikush që ka makinë ndjen trafikun në të përditshmen e vet, dikush që ka një biçikletë ndjen trafikun sepse nuk mund të lëvizë me biçikletë. Pra trafiku është problemi kryesor që kanë. E para e dyta është kosto e jetesës. Kosto e jashtëzakonshme e jetesës, Tirana është bërë një qytet me kosto gati të pajetueshme sot që flasim. Për një pjesë të mirë të qytetarëve të saj. Natyrisht ka një pjesë që përballojnë, por ka një pjesë të cilët kanë dalë jashtë kornizës së mbulimit që të ardhurat që ata marrin nëpërmjet punësimit ju ofron. Dhe kosto e jetesës, duke përfshirë këtu dhe koston e apartamenteve të cilat janë rritur në mënyrë eksponenciale, janë një shqetësim shumë i madh që ata kanë. Kosto e apartamenteve posaçërisht për çiftet e reja, është e pamendueshme sot për një çift të ri për të blerë një shtëpi në Tiranë, për të pasur një shtëpi në Tiranë, për ndërtuar jetën në Tiranë, për të blerë një shtëpi e më pas për të pasur fëmijë, sepse kostot e apartamenteve në Tiranë për shkak të parave të pista që janë alokuar tashmë në Tiranë, që janë shpërndarë, janë futur në ekonominë e ndërtimit në Tiranë, kostot e apartamenteve janë totalisht të papërballueshme, sidomos duke futur këtu dhe le të themi rritjen e normave të interesit që kanë ndodhur kohët e fundit për shkak të inflacionit. Tashmë një çift i ri, jo thjesht që e ka të vështirë ta mendoj, e ka të pamundur të shfutet e derë bankës për të marrë qoftë edhe një kredi. E ky është një shqetësim tjetër. Shqetësim pastaj më për te këtyre shqetësimeve bazike janë shqetësimi për hapësirat e gjelbërta. Le të themi qytetarët e Tiranës e vuajnë le të themi zhdukjen e hapësirave të gjelbërta në zonat pranë qytetit nga ditën e ditë. Ndërtimet e shumta janë një problem tjetër që janë ngritur dhe është ngritur. Ndërtimet që duket sikur janë pa kontroll dhe pa fre, që nuk do të marrin ndonjëherë fund sepse ti shikon një hapësirë në qendër të Tiranës dhe më pas një ose dy muajsh ajo hapësirë është zënë nga një kullë që po ndërtohet. Ti shikon një lulishtë dhe pas një apo dy muajsh ajo zënë nga një kullë që po ndërtohet. Dhe natyrisht edhe ky është një shqetësim tjetër që është ngritur nga qytetarët e Tiranës.